Dem, po më nëjë që të aty asë s'kish kalu me ndembe tyne, se s'ka më kon pjesë e proceseve. Kështu që, prapë përsëris, në regull është, le të shkojnë, po LDK-ja, sondazhët janë, është partia e tretë. Edhe nuk pëse që e bojnë për parime, për shkak se nuk më nëjë që Drita Milloku ka posë, ose Spoku, ose kam qenë në grupë parlamentare, jam më spajtime me Livizin Vendosë që kanë qenë parimore, që me thonë në po dalë, për shkak se jam kopi tyne që kam posë që ndërime të ndryshme, edhe ata e kam bo publike, po nuk më nëjë që Drita është një api tyne. Që komentojnë deklaratën Antonit? A ka një deputet LDK-s vetë vendosë si dojmë shkëm LDK? Po, pra po thamë, më nëjë që është pjesë e propagandës me qenë si jemi në fushot, po e lëmë fundit, po për ne, ai deputet që nuk e një në komod mrena, vetë mrena Levizis, është mëse i lirë të shkoj, se është gabim me nejnë Levizje, edhe me posë qëndrime ndryshe prej atyre që i ko Levizje që është qëndre majtë. Apo këpëtan, së mërësh me posë bindje tjera dhe me nejtë aty, se pasta një edhe falsë. Ka njësë mu po fushat akos agresive në pëllim. Ty një ditë dhe të këmë posë që ti kam prej video kënë kërë ke punu gazetarë pozicionit qëndrimit që ke posë kërë që Levizje në dosje. A një është pishmon për ato deklarata, a ke ndryshua, apo ke qeni diktur i... Ja, ja. I ajon të deklarata të manipulume, a si ushe atek? Êshtë pjese fushotës, bërë është normal, këta kanë me këshirë me prej edhe me bo gjithë shka, qysh edhe po prej në deklarata dhe dhe qiqit. A shë garanci, dhe tëtë, unë e kam qenë kritik nda Levizit vetë vendosje, edhe kom post kritikat e mija, unë e vazhdoj mrena subjektin me post kritikat mija. Ata deputet që më kanë kolegë mua, ta e dinë që në mrena subjektit kam kritika, dhe të thëtë, nëse me nënti që e mrena dhe kjo më koni knoqën me gjithë shka që ndodhë, mrena është e pamundën, po është e pamundën me mrena një familje, ta zëmë 7-8 antorëshe, që si cili fëmi, ose si cili pjestori familjes me qenë i knoqër me vendimit qëftë të shpianikut, apo qëftë nonës, për shamull, për diso vendimit që i mirën. Pro, është e pamundën me i posti 56 deputet, edhe me i knoqë të gjithë. Dhe të thëtë, se cili e ko një farmendimi ndryshe për qosjen, kështu që unë e vazhdoj me qëndru shumë komandë mëna Levizis, vazhdoj me besu që Levizia është subjekti i vetëm që i rejbol sfidave që ta shikimi për para, kështu që unë e vazhdoj me qenë edhe kritik mëna subjekti tim për shkak se qëta ofron demokracia, edhe është subjekti ma demokratik. Shumë i subjekti ma demokratik. Po. Më s'pidi somë në mundës në disha demokracinë se ti vendosë për vetën tona me najta medalë. Nuk është parametr i demokracinë, se është vendimi yti personal, është e drejt e jota, ti garantën drejtat edhe konventa ndërkomtuar për lirinë e drejtave të njeriut. Por të demokracia ka posë këzë akuzat fundit që edhe i pa mesaj të fundit të dohën a Mihajlit, me Nagib Krasnishin, me tjerë, ma këtër të ndryshëm, kemi pa në kuvend, për shfar demokracia po flasën di malë. Për demokracia ta shpjegoj. Për shamull, ndesh pyti deputetet e subjektit Guzoa, që ne i kemi në koalicion, ndesh Mimoza që është gjithashtu në koalicion me një, po dhe deputetet tjerë që kanë dolë për Levizis dhe që të regojnë që mrena grupit parlamentor, asë njëherë të vetme, kërkush në bot, nuk të thirë dhe më të imponu që farë do vendimi. Ne ulemi, diskutojnë me orë të tona, dhe në fund arrijet një vendim. Pra po e përsërish, ti më nëshmi posë për shamull 50 deputet, o 60, po të ashtë me qenë se na grupi parlamentor Levizit vetë vendosje, komunitetet pakic e kanë grupin e vetë në dorë, asë kuj bojnë të bimit. Po, mëna 50 deputet dhe fidan, ti ka 3-4 deputet që tojnë, jo, mënej që është në pak qështo më ndryshe, po nëse i ki 27 deputet që vlerësojnë me shku me qëtë vendim për pora, ose me një qëndrim, atër ti i bashkan gjithë që jo do mos dëshmëresh gjithë mund qëndrimit e tua janë 100%. Pra ndaj, që kjo është demokracia mërëna grupit parlamentor, e pora. Ka shumë e arë fjalim, Deona Mihali. Ja, mu së më shkru, së më shkru i fjalime. Unë e kam vesh bullet points, pikat ku kam i të... Po, të ashtë vesh të përfundaj. Deona Mihali është koordinatore e komiteteve të Levizis. Edhe ne kemi komitete që janë ekspert të fushave që i trajtojnë problemet të shëmta. Dhe thotë, për shamull për energji, unë du të mund drejtu dikon. Edhe ko komitetet energjis, e këtë koordinim të punëve e bënde Deona Mihali. Ashtë një gru, jashtë zakonisht punëtore, që s'menaj që ko ma punëtore, do të të është një opigrove ma punëtore, se zban me përgjithsu, ma punëtore, edhe vazhdan me ndimu subjektin në gjitha format e mundshme. Na si Levizje vetë vendosje jemi fidan, edhe në qeveri, edhe në kuvend. Edhe të nëse e ki një pytje, ose donë mu adresu për një qështje, të koordinimin e vetëm, për shkak se kuvendet dhe qeveria du të me posë një koordinim e styre.
Edhe na i kemi strukturat e brendshme që koordinohemi, edhe jona është njëra nga to. Edhe ka raste kur ne konsultojmë për shembull me Mimoza, Mimoza konsultohet me subjektin, por me shumë me pokoordinim të ato kushtojmë në pika të caktuara se e ki problem, nëse je në komision për legjislacion me ditë çka po ndodhen në komision për ekonomi. So problemi për sill të gjitha. Kështu që është një grup shumë e zoja, është shumë punëtore. Edhe që menaj, shteti i Kosovës gjithmonë ja ka po hajrën, edhe vlerësoj edhe, edhe besoj thellë. Shteti i Kosovës ja ka po hajrën dhe ona mjohet. Gjithmonë, gjithmonë, sa e punon në të mirë në shtetit. Ta shtë, pra po thamë, a do me thonë që na pajtojme me këtë qëndrimit ju, a mi shkru në e fjalimit asë njëherë. A ko deputet që ka nevojnë ndë njëherë menaj fjalim, në shtë adhe i drejtojnë ato, po unë si jam njën i pituinë e përshka këtë regova në zbajes fjalimi, unë i kam bëllet pojnë që i baj pikat që kam i imbulu, edhe pe tu në nisna dhe diçka ka me full, që këtu përshamë, së me morë fjallim. Definitivisht. I kam sëndimit e mi.